Këtë budalla. Shifani, shifani këtë budallën. Shife, shife, ja të fut këtë budallën live. Po të të durova, shife, shife këtë budallën. Po një thu budallën, sa herë vinte, a? Po një thu budallën. Po një thu budallën, mua më thu budallë, u bëre ti thash unë. U bëre ti thash unë, more, more hajdut, i thash, more barbon, i thash, more legen mashkull, me fundurin, i thash. U bëre ti thash, mua më qelpthirën, o nuk i la asgjë. O nuk i la asgjë pa thanë dhe dola nga live-i. Pas nga 300 veta e kam çuar live-in duke ofenduar ata. 300 vet. Kotëre. Kot. Maj mene, Unë e se maj futa mene. për. Shifeni, shifeni këtë budallën. Shifeni, shifeni se do fut këtë budallën. Sa herë te live-i im, e po nuk ja vura veshin. Hajt me thash unë po kalon e kjo. Ik, ma tu thula unë, ti e hajdute, ti e këshu, e çfarë je ti, e qa të duket vetja ty, e ti dhiresh me të tëra gratë këtu, e burri ndyra, burri fëmijë, ore nuk i la gjë. E i thash block, e mos vi me të live-in. Që du? Që du mo? Ik, mo? Ik, mo?